Mirë mbroma dhe përshëndetje të nderuar shikues. Po takohemi sërish së bashku për të përmbyllur edhe muajin e tretë të vitit 2018 dhe për të përmbyllur një javë që është e jashtëzakonshme për futbollin e Kosovës, sidomos për atë në nivel kombëtar, sepse kombëtarja e Kosovës në konkurrencë, në fakt që nga ajo e A, pastaj ekipi Unisë të Njëjtë dhe ekipi U19, ditën e martë me 27 mars patën rezultate jashtëzakonisht interesante, të cilat mbas se do të mbesin gjatë në kujtesën e adhuruesve të këtij sporti në Kosovë, pasi kombëtarja A mposhti Burkina Faso në ndeshje miqësore, ajo U19 në Elite Round arriti fitore ndaj Slovakisë, kurse ndoshta rezultati më i pabesueshëm u arrit në reprezentacionin e 21 vjeçareve që në kualifikimet për Evropianin e vitit të ardhshëm luajti baraz pa gola me Gjermaninë, kampionën aktuale të Evropës. Për këtë grup moshë dhe reprezentacion që në 10 ditët e fundit kishte shënuar të paktën një herë në secilin prej ndeshjeve derisa u ndal të martën në Adem Jashari. Por ndryshe për te aktiviteteve të reprezentacioneve, fundjava solli klubet përkatësisht garimin e brendshëm pas pauzës për reprezentacione, erdhën takimet e xhirosë 25 të vala Superligës, që tashmë në krahasim me ndeshjet e xhirove të para të pranverës, sollën lojë dukshëm më të pëlqyeshme, gola më të shumtë dhe e bën edhe më të paqartë luftën për titullin e kampionit, ndonse drita për pak e rriti distancën e saj në krye të tabelës me Prishtinën, por tashmë janë edhe skuadrat tjera të cilat kanë marrë rezultate pozitive dhe janë afruar edhe më shumë në luftë për titull të kampionit. Për te futbollit gara mjaft interesante edhe në sport të tjera. Në basketbol vazhdon dominimi i Sigar Prishtinës, se tashmë e ka siguruar vendin e parë para nisjes së garave të play-offit. Kurse në handball vazhdon dueli ndërmjet Besës dhe Prishtinës, të dyja këto skuadra vazhdojnë të duelojnë ndërmjet tyre se cila do të jetë para garave të play-offit, dhe të dyja kanë arritur fitoret e radhës në këtë weekend. Zhvillime mjaft interesante edhe në futbollin evropian. Tashmë Bayerni dhe Manchester City janë vetëm një hap larg një titulli titujve të kampionit në Gjermani, përkatësisht Angli. Parisi fiton trofeun e parë sezonal në Francë, kurse Barcelona përkundër një barazimi nuk e ndjen fort presionin e rivaleve në elitën e futbollit spanjoll, ndërkaq që Juventusi me fitoren ndaj Milanit shkputet paksa në distancë prej 4 pikësh në duel me Napolin në luftë për titullin e kampionit. Këto dhe shumë ngjarje e aktualitete të tjera të kësaj fundjave do të përmbledhen në emisionin e sëmtëm, ne do të bëjmë një shkputje të shkurtër publicitare për të kthyer më pas me rrjedhën e emisionit. Muala Superliga e Kosovës në futbol, rezultatet e xhirosë 25, të premtën u zhvillua takimi i parë, Liria dhe Besa luajtën baraz 2-2, baraz 2-2 luajtën edhe rivalet e vjetër të futbollit ton, Prishtina Vllaznimi, në një ndeshje që pati përfundim jashtëzakonisht interesant dhe dramatik, me skuadrën gjakovare që shënoi dy herë në kohën shtesë për të barazuar rezultatin. Të shtunën drita mundi flamurtarin 3-1, të djelen u zhvilluan 3 takime, Trepqa 89, kampioni aktual mundi Drenica 1-0, Gjilani mposhti Vllaznin 4-0, kurse Feronikeli e Lapi luajtën baraz 2-2, që është rezultat që është përsëritur 3 herë në 6 takime të xhirosë 25. Por ndryshe drita vazhdon të jetë lidere e vala Superligës, tashmë ka 3 pik më shumë avantaj se sa Prishtina që është përcjellësi sa i parë, drita në vendin e parë ka 27 pik, pasohet tham nga Prishtina me 24, Liria e treta ka 22 pik. Në vendin e 4 është Feronikeli me 39 pik, sa kanë Lapi, Gjilani e 89, pra janë 4 skuadra me numër të njëjtë pikësh, në pozitat 4, 5, 6 dhe 7. E teta është Drenica me 36 pik, 9 është Vllaznimi me 32, në vendin e 10 është Besa me 18 pik, Flamurtari ka 15, kurse Vllaznia e Pozhoranit në vendin e fundit në tabel ka 13 pik. Për të diskutuar për takimet e xhirosë 25 të vala Superligës, me ne sonte në studio është kryetrajneri i skuadrës lidere në tabelë dritës Bekim Jusufi. Përshëndetje Bekim, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjej. Me ne është edhe opinionisti ynë i përjafshëm Tomor Grabovci. Përshëndetje Tomor. Mirëmbrëma Vera. Si dhe futbollisti Feronikelit Behar Maliqi. Përshëndetje Behar. Përshëndetje. Bekim, po fillojmë me ju. Drita tashmë që disa xhiro vazhdon të jetë në kryet e Superligës, ka arritur edhe për pak për një pik distancën e përcjellësin e saj të parë Prishtinën. Mirë, po në këtë luftë kaq të ngushtë, mbas edhe një pik mund të jetë shumë e rëndësishme. Si e vlerëson këtë pjesë pranverore të skuadrës së teu, thej që keni arritur rezultate mjaft pozitive deri tash? Me vetë faktin ku jemi, mendoj se tregojnë edhe rezultatet dhe jemi të kënaqur me rezultatet, edhe pse nuk kemi pritur, për shkak se qysh në stinorin vjeçtor kemi pas dallim 4 pik prej liderit Llapit dhe kemi menduar që brava. Po kemi menduar që do të jetë vështirë, po mendoj se me një seriozitet dhe duke marrë ndeshje një nga një
dhe duke ditur që çdo kundërshtat do të jetë i vështirë, atëherë shohim veten sot si lider. Kjo është merit, mendoj, edhe gjithë lojtarëve, kryesisë klubit, të cilët mendoj se janë brenda objektivave dhe nuk ka pas ndonjë presion që ne me çdo kusht të arrijë kjo pozitë. Po me vetë faktin ata lojtarë të cilët janë aty, mendoj se imponojnë dhe nganjëherë rruga vetvetiu çelët, po mos harrojmë edhe gabimet edhe të kundërshtarëve, kështu që ndoshta edhe me merit jemi në këtë pozitë. Është herë të flitet se kush do të bëhet kampion, për shkak se shohim prej xhiros në xhiro që ka ndryshime, edhe pse konkurenca apo mes tyne ekipeve nuk është dallim i madh, ka loj shumë për të luajtur, po mendoj se ne duhet të qëndrojmë me këmbën në tokë dhe duhet i marrmi ashtu si prej fillimit që shihemi marr vesh ndeshjet që do të jenë shumë të vështira, pavarësisht me cilin kundërshtar do të takosh, të jep maksimumin dhe pastaj nganjëherë rrjedhja e lojës bën edhe të priturat, po edhe të papriturat. Po themi, ne kemi ato objektiva tona të cilët hymi në ndeshje, do të thonë hymi të dhomi maksimumin ato të cilën e punomi gjatë tan javës apo edhe para dy javëve kemi pas lojë çdo 3 ditë. Dhe po themi, jemi këtu ku jemi, po është ajo mrena për mrena që ne diskutojmë dhe duhet të qëndrojmë se ka shumë nga kampionat dhe mendoj se do të ketë edhe shumë të papritura në vazhdim. Tomor, nëse flasim për gjithësi për xhiron 25, kemi një mesatare pak më të madhe të golave, futboll pak më atraktiv për dallim prej xhirove të para të pranverës kur kishim pa gola të shënuar, ndeshje jo fort interesante. Rastet pak ta, realisht çfarë mendon se ka ndikuar që tashmë të kemi futbol pak më të bukur, pak më atraktiv, lojë më të hapur, më shumë shënime? A janë vetëm kushtet atmosferike ato që kanë përmirësuar edhe cilësinë e tereneve, apo skuadrat kanë ardhur duke pas ngritje në lojë? Janë të dyja, të njëra dhe tjetra, edhe kushtet atmosferike, por edhe skuadrat kanë arritur që të arrinë në formën e tyre duar, sepse ne kemi thonë edhe më herët, për ripërsërisim pas fazës përgatitore, janë skuadrat ato të cilët më pas do të fillojnë që të marrin veten dhe të konsolidojnë për të gjetë formën optimale që e kanë në skuadrat e tyre. Që është e vërteta në këto duele që po luhet veç pas në xhiron e 25 që patëm 21 gola nëse nuk gaboj, që është një efikasitet shumë i madh, deri më tani nuk di që ka pas më shumë gola, jep të kuptosh që skuadrat janë tashmë ka filluar të krijojnë diferencën me skuadrat e cila është pretendente apo është që është favorite dhe ato skuadrat e cila pak më shumë është dallon prej skuadrës tjetër për ngacësia. Kam parasysh këtë fakt sepse pe marrim shembull edhe takimin që është zhvilluar ndërmjet Veronikut dhe Llapit, janë aty skuadrat me gjithse rezultat të ndeshjeve Prishtina Vllaznimi dhe Liria Besa nuk na e dëshmojnë. Jo, Prishtina e ka humbur lojën në 2 minutat e fundit. Në fakt në brenda 2 minuta i ka psuar 2 gola. Por do duhet të them se takimet ne kemi thënë që Vllaznimi mund të jetë situatë në skuadrë e cila mund t'ju prish planet çdo kujt sepse është një organizim më i mirë dhe kemi parë nga ndeshja në ndeshje që kemi ngritje gjithësisë. Mos harrojmë se Vllaznimi ka objektiv për të ikur vendit barazhit. Prishtina është duke u ndeshkuar nga i komoditeti që i ka dhënë vetes të tepruar sepse i kishte 4 pikë në dallim me Lirin, me Dritën. Fakt dy ka qenë para Dritës, dy pas Llapit. Më pas erdhi Drita e kaloi Prishtinën dhe tash është në pozitën e parë me 3 pikë. Mos harrojmë se Prishtina është duke psuar humbje apo po është duke lënë pikët rrugës jo nga pretendentët drejt për drejt për titull, jo nga Drita, jo nga Liria, por ka humbur nga Drita. Ka marrë 2 pikë në 3 ndeshjet e fundit. Po, më pas me Vllaznimin 2 pikë i humbi dhe këto për skuadrat të cilat mëtojnë për titull të kampionit apo për të mbajtur vendin e parë, mos harrojmë se Drita është aty afër dhe u papajtona më shumë me bekimin që ndeshjet Drita i ka marrë nga ndeshje në ndeshje dhe çdo kiks eventual është ndeshkuar nga Drita për Prishtinë dhe tash jemi në situatën këtu ku jemi. Por mund të jemi shumë mund të jemi optimist për rrjedhën e kampionatit sepse vërtet po shohim një futboll të mirë, veç pas në takimin ndaj cilët po ka lojë të hapur ku nuk po ka më shumë taktizimin nga treneri për të ruajtur rezultatin, sa më shumë që të luhet bukur për sy. Behar, të flasim pak për Feronikelin, edicion mjaft interesant me ulje ngritje, me shumë ndryshime mbi të gjitha, përveç ndryshimit kryesisë klubit. Këtë, në fakt, sot deputoi edhe trajneri 4 të stolin e Feronikelit për këtë edicion. Për ju si futbolist, nuk u flasim vetëm personalisht për ju, për tërë ekipin, gjithë të ndryshime, qoftë në kryesinë e klubit, qoftë në stolin e trajnerëve, sa kanë ndikuar që të mos arrini të jap një më të mirën, sepse po besoj që është konstatimi për gjithë shumë që Feronikeli ka njërën për skuadrave më cilësore, por prapë është 8 pikë prapa liderit në luftë për titull.
Po, është e vërtet që kemi pasur shumë ndryshime trenerave, pak a shumë për futbolista, dihet që nuk është një gjë e mirë ndryshimi shpesh i trenerave, po ne jemi mundu të jemi profesionista edhe të qasim mënyrën më të mirë. Çdo trener e ka mënyrën e punës vetë, çdo trener e ka mënyrën e filozofisë lojës vetë, edhe ne si futbolista jemi mundu që të përshtatëm lojës, se cili ka qenë. Kemi fillu me trenerin Ismet, jemi mundu lojën që e ka lypa, ajde më thonë t'i përshtatëm. Ta shka ardhë një trener, shumë i mirë një ardhë, më thonë që jo trener me një bagaj të madhë futbolin shqiptar, edhe po ka pru diçka tre, po mundohëm t'i përshtatëm filozofinë e ti, sa do të mund, sa të ke një lojë shumë e mirë, do më thonë, jemi mundu që atë dëtyrat e cilat në ka dhonë parandeshë, sa dhe që kemi punu, se ka qenë pak, Fati jonë ka qenë që kanë qenë komptarët edhe kemi pas gati 2 javë, pak ma shumë kohë pregaditëm, edhe jemi mundu që ti zbatojmë dëtyra, dhe me dhonë që që nga dha edhe... Mirë po, duke përvuar të përshtateni në strategjitë e se cili trener, gjirot pokalojnë, a është kjo një prej arsyeve pse Fernoni Keli kam betur pak prapa një luftë për titull të kampionit? Këto ndryshimet shpeshta dhe fakti që futbolistët po e kanë të fështirë të ambientohë në punën e trenerëve të ri? Realisht është një ekip që pretendon për titull duhet ta ketë një trener, dhe më thonë gjatë gjithë sezone, sepse trener lejtartë për shtaten filozofine e treneri që është, edhe i kupton, ndoshtë edhe treneri e ka ma letë se e din formën e lejtarve, se si kanë kalu gjatë sezones pranë verore, apo edhe shumë letë, nuk kish, realisht nëse themin për futbol, 4 trenera gjatë një sezone, është një numër shumë i madhi trenerat, po në futbolin Kosovar paka shumë këtu pritën, dhe me thonë, kemi ndrimet shpeshta, kjo nuk në ka ndodhë vetëm neve, po edhe gjitha ekipet, kemi edhe vitin e kaljumë, Trepsha të thënonë, edhe pse u bo kampioni, ka ndru 2 apo 3 trenera, sezonin e kaljume kanë qenë, Zekri Ramadani, treneri 3 ka qenë që u shpallë kampion. Sudani ka qenë i pari, vetën që ta ku ka mbyllë pjesën vjeshtore, Garem, Zekri Ramadani ka marë në pranverë. Në futbolin Kosovar, mundet me ndiku, po mundet edhe mus me ndiku, së mund të themi paka shumë, po ndoshta faji është i përgjithshëm, duke fillu edhe nga ona e lejtarve, edhe nga ona e... Gjithë ka paka në kontribu që mos me mbajt ata, po? Po, është e vërtet. Bekim, e the që realisht e keni prit pak ma të fështirë të merë një pozicionin e parë, dhe kartë ndoshta pak ma letë sa që keni prit kjo, që tash ma jeni mendin e parë në tabelë. Por, po më interesan të di qëfar me ndonë ju se e karakterizon lojnë e dritës, lojnë e skuadrës që ju, thesni, cilat e në karakteristikat e dritës në këtë pjesë pramerore të garave që posjedhin sukseset e ekipi juaj? Duhet teksuar se të drita ka një grup të lojtarëve të cilët edhe maherët në klube tjera e në shpallë kampion. Shumitaj në përvojt madhe. Kemi pjekuri, kemi lojtarë të cilët ka një bagaj edhe në futbolin Kosovar, po edhe jashtë vendit, kështë që është letë të punohet me ta dhe dytyrat të cilat një trener dënë t'i parashtroj, pa mërësisht unë jam, apo dikush tjetër është letë se shumë shpejt i kapin ato kërkesa. Kështë që kemi të bomi me një grupë edhe inteligent të cilat edhe din qka dojnë, ka një qëtësi mbrena veti, kështë që ato që e thash në fillim kampiona, ata e din se si është rruga. Kështë që për mu është shumë ma letë kërkohet, si sa për shambull me një ekipe cila ka lojtor 3, është e fështirë, bjenë në presion, se mësë të haromi për shambull nga njerë dhe në minuta të fundit fitot në deshja, kur e kikë si ekipe, kur kikë si lojtor të cilë din të menagjojnë kohën, atëherë është më letë. Po themi, ndoshtë edhe qëtësia të cilën e kimi kryu mrena për mrena klubit, të cilën e kanë kryu edhe kryesia e klubit, në mendoj se ka pru atë frytin e vetë. Ana tjetër, duhet teksuar se nga njerë penalizumi edhe nga ana materiale. Kështu që edhe që 2 vite pejsi ka nërë këta të ri, prënare të ri në kluba, të herë drita nuk ka problemi financiare, ndoshta që vitet e kaluare kanë karakterizu, kërëse aja ka të regu një qëtësi dhe lojtarët e dinë sakt që ka kërkodë. Më thonë, nuk kanë ato problemet të tjera, dytësore, për shambull të hinë me presion, brenga tjera, kështu që, po themi, me një rumbullasim, është gjithë shka mbrana për mrena, kushtet e punës, kushtet, për pos fusha e cila nuk është në gjendje e cila maherët ka qene i mirë,
të gjithë anë të tjera, mendoj se në favor janë. Për shembull, kemi kushtrumi, kemi dy fusha, kemi fushën e FSK-s, kemi fushën me bari sintetik lart. Pastaj edhe grupi lojtarëve të cili është dhe konkurenca mbrana përmendja ekipës ku ata garojnë për të zonë një vend në ekipën e parë bën që më atleti të vish deri te zgjedha, pastaj loja se për shembull kemi pas shumë edhe rotacione, mund të humb dikush vendin në ekip, kështu që edhe në atmosferë. Po, edhe në atmosferë ata janë shumë profesionalist në këtë mënyrë. Në fakt viteve të fundit drita nuk ka qenë luftë për titull të kampionit, pothuajse gjithnjë ka qenë në barazh, aty afër barazhit dhe ka për këtë edicion ka pas shumë ndryshime në ekip, keni marrë shumë futbollistë të ri. Fakti që tashmë keni nisë vinë në forma, do të thotë që tashmë skuadra ka nisur të komponohet në mënyrën më të mirë të mundshme edhe me kalimin e kohës kjo skuadër vetë po bëhet më e fortë, më e fortë, sepse në verë erdhën shumë futbollistë të ri. Kur keni fillimi nuk ishte shumë i lehtë. Po, kur keni stabilitet financiar atëherë është gjithçka më lehtë. Domethënë mund të zgjellësh edhe grupin e lojtarëve. Edhe vitin e kaluar drita ka bërë përforcime, ndonse është gjatë rrugës nuk i ka dalë ashtu qysh ka dëshiru. Pastaj unë nuk kam qenë në fillim, mos të harroni, kur im bo këto grupi lojtarëve dhe jam përzgjedhur. Domethënë e kam pas të lehtë të përzgjedhën grupi lojtarëve, për shkak se verën ka qenë afat i hapur dhe shumë mençuri i kanë piketu lojtarë të nevojshëm. Lojtarë dhe mendoj se edhe të cilët komponohen grup. Domethënë janë lojtarë të cilët nuk kanë marrë dy lojtarë në një pozicion. Kanë marrë konkurencë, po gjithçka ka qenë e menduar mirë dhe unë mendoj se edhe ajo është një përqindje e madhe e këtij suksesit të cilin e kanë. Pastaj gjatë rrugës nuk është fol shumë, edhe pse nëpër media analistat të ndryshëm kanë thonë që drita ka ekipën e mirë, unë mendoj se 5-6 ekipe janë të mira në Superligë. Fernikeli, unë mendoj se ka pas ekip edhe më të mirë, për shkak se ka pas një stabilitet që 3-4 vite ka pas grupin e njëjtë lojtarëve. Pak ndryshime në ekip. Po, pak ndryshime. Ndoshta dritë kanë ardhur kushtimisht 14-15 lojtarë të rinj, po ndoshta ku kanë luajtur në klube dhe jo njoft. Disa prej tyre kanë luajtur në klube të tjera bashkë. Prapse prap ka qenë e vështirë. Llapi ka pas një përparësi se ka marrë 2-3 lojtarë. E këto që e theti që në vitet e ardhshme mendoj se do ta ketë edhe më lehtë, për shkak se nëse arrin të mbajë këtë grup lojtarëve, atëherë lojtarë të cilët i merr ata lojtarë të cilët përforcime serioze. Serioze dhe të cilët i përshtaten grupit lojtarëve. Dhe do ta ketë më lehtë, unë mendoj se edhe në vitet në VM drita dhe nuk besoj që do të ketë më probleme të cilat i ka pas viteve të fundit. Dhe kjo e ka pru dhe suksesin. Po themi, kemi të bëmi me një grup lojtarëve të cilët edhe në stërvitje japin maksimumin, gjatë që nga njerë edhe fati del. Mos harrojmë që gjatë rrugës, sidomos me vllaznimin, jemi penalizu dhe dyqysh nga ka qitë prej ekuilibrit, po ka qenë e letë. Ka qenë e letë edhe për kampionatet dhe për kupë. Po, edhe për kupë, për shkak se rruga ma e letë ka qenë për kupë, se për kampionat është ma e fështirë. Edhe duke marë parësysh se të cilat ekipe, edhe si vendas, po për themi, kemi mbledhë forcat gjithë zbashku, me kryesi, me lejtarë, me shtap teknik, dhe ja kemi rritë edhe në një ndeshje shumë të fështirë, kundër Trepçës të Athenon të marmi një barazim, dhe aje ka qenë momenti thysë ku prapë na kemi hynluj. Pastaj ato të cilët ju e thatë që gjatë rrugës edhe ekipe tjera kanë dështu dhe neve na kanë bërë më të lehtë, për shkak se në qofse Prishtina nuk ish dështu, apo Fernikeli, ne ishim kohën aty me pik, po themi, ne jemi marrë vesh që kushtimisht në fund të kampionatit të shojmë tabelën, është e letë dhe unë na i kuptomit ata të cilet neve na quajnë favorit, po mendej se favorit në këtë kampionat janë 6 ekipe. 6 ekipe, tek pas gjirës, mas 2 gjirëve, mendej se gjira 28 e 29 atëherët dhe të ekipet do të takohen nërmet vetit dhe... Po e thua 6 ekipe, nuk e dija po e thua rasisht apo me qëllim, prej vendit pare dhe rritë i 7 janë 8 pik, dalem këtu përfshien Drita, Prishtina, Liria, Feronikeli, Lapi, Gjiliani dhe 89 që janë 7, apo eliminon me qëllim njerën për i tyre? Që nuk i konsideroni si rivale apo... Jo, une e mora tabelin që shka qenë maherët, përshka këse e shumë i Trepçën 39, 39 pik i ka. Kështu që do takohemi me Trepçën 39. Kështu që Prishtina do takohet, mendoj edhe Fernikeli javën e ardhshme. Po thëmë, ndoshta me kalimin e gjirove do të mbesin edhe pak ndeshje. Po ato të cilin e thatë ju është me këto ekipet të cilet pretendojnë të gjithë të marrim i pik, ne do të mundohemi të marrim maksimumin. Pastaj rrugës
do të shohme, nuk do të thotë që drita do të jetë gjithmonë e pa mposhtër apo dikush tjetër. Po, po themi, fati ka qenë që me vllaznimin në fillim të kampionatit kemi dështu, pastaj kemi mbledh forcat, kështu që është më lehtë se ka edhe xhiro tjera. Ajo po të ndodh në fund të kampionatit, atëherë nuk i ka për rikuperim. Për rikuperim, kështu që po themi, pra pavarësisht pse gjendemi në pozitën e barë, unë mendoj se është kampionati i hapur. Tomar, gjithë zonë se është kampionati i hapur, 8 xhiro pa përfunduar, 8 pikë dallim ndërmjet 7 skuadrave, secila prej tyre ndjen veten akoma në garë për titullin e kampionit. A është reale kjo duke pas parasysh që realisht ka pas pak lëvizje që nga fillimi i edicionit pranveror? Pak në ndryshime. Kam pas pak ndryshime. Sidomos kryet të tabelës. Po, duhet djetë mimi real se këto tri skuadrat e para kanë më shumë kanë gjasa për të ndjekur vendin e parë, sepse jo pse Feroniki, Lapi, Gjilania, po Trepqa të të nënë nuk kanë ekip. Unë po pajtona me paraforsit se Feroniki ka një ekip shumë të mirë. Mirë po, momentet të siluset të kse skuadrë dhe tash nëse ka ndë një vazhdimësit, ndë një kiksit eventual, që suot atër koa për me kompenzu ndë një dështimen të eventual vjen dhe zvoglohet. Vesh po shkurtohet koa. Po, aty shkurtohet se kse i kemi të gjiru. Unë pres që skuadrat e cërët janë pretendent dhe duhet të kemë kujdes edhe me skuadrat e cërët takohen në pjesën e poshme, sepse edhe këto mundohen që ti ikin pjesës poshme, po mendoj aty për ti ikur barajë, sepse po buat luftë edhe për vendin për mi ikë gazin barajë. Në këtë aspekta, mund t'i kushtoj liris, kushtim e shtër me titull kampionit këj gabim? Nuk mund paragjikojmë, apo të caksojmë se do t'i kushtoj me titull kampionit, po liris i kushtoj, sepse humbi 2 pik dhe tashme në vend që t'i kishtë 24 pik, sot i ka 22 pik, dhe do t'kishtë qenë me Prishtinë në vend, dhe t'i kishtë ndarë pozitin e dytë. Pra, gjitha, edhe vlasnimi që e ndali Prishtinë, dhe kjo mund t'i kushtoj Prishtinës. Pra, gjitha këto duhet të analizuar, po shpresoj që me vazhdimin e kampionatit, mos skuadrat e cërët janë pretendente për titull, nuk kanë mundësi, apo gjdo kikës eventual mund të ndëshkohet dhe mund të alën shumë prapa për aspiratët që i kanë. Behar, folëm për ndrimit e shpeshtat kryetrenerve të ju, sot debutuat me Starovën si kryetrener në ndeshën dhe Lapit, që realisht ishte derbi i Gjirës dhe mund të themi që arsuetoj atipitet dha futbol të bukur, si e përgatit të takimin, qëfar kërkoj treneri ri, qëfar ishte risi për ju si lojtar para kësaj përballje nga treneri Starova? Po, thashë edhe në fillim që se cili trener e ka mënyrën e punës vetë, edhe mënyrën e lojës vetë. Kështu që treneri Starova gjatë gjithë javës dhe më thonë me punu me neve mënyrën se qysh dëshiron këtu dy javë që kemi pasë, po shemë ne jemë mundu që ti marëm ato informata nga anë ati edhe i ka kushtu një ko shumë të madhe dhe më thonë mënyrës lojës se si dojmë të lujmë. Ma shumë njërës të lojë e stuaj, apo njërës e si duhet i kundërvijen i rivalit direkt? Shumë shumë i marë, normal që e kemi shiku edhe Lapin, shumë shumë i marë me vetën edhe njërës e si ne do të veprojmë, si në fazën defanzive, ashtu edhe në fazën ofanzive, si do të vendosin ekipe, si do të jenë levizit e lejtarve, do më thonë ajo ka qenë, thashe, shdo trenere ka mënyrën e vetë të lojës, kështu që ajo ka qenë, pëse që ka lukë treneri nga ona jonë, kështu që nga ona lektarve jemi mundu, besoj që... Sa keni mbrime i zbatu ato në fush? Po, treneri ishë pas ndeshës me deklarat, kështu thonë që lektarë, dhe më thonë ma shumë ka pas elemente pozitive, ato që kemi punu, se sa negative, kështu që besoj që nëse ka deklaru treneri ashtu, besoj që kemi arrit paka shumë t'ju përshtatim lojës ti, që ndeshën e parë, është një gjë e mirë. Nga ona lejtarë. Si e vlerëson ti këtë përballje me Lapin, qëfar ishte kruciale që ju të mos me janë një tri pika, po të mos haun një ndeshën? Qëfar e vendosi ndeshën në barazim? Cilat ishën elementet kryesore të takimit? Të thëmë drejten e kena ditë fuqinë e Lapit, që ka një ekip shumë të mirë dhe si mesafer shpesh. Lapit dje që shumë i fuqishëm si vendas, por edhe si mesafer dhe më dhonë shpesh her ditë befasoj edhe ka një ekip shumë të mirë me individ shumë dalumë. Jemi pregatit pikat e fortat Lapit, realisht arritëm herët që të kalojmë në avantaj, por të thëmë drejten me dy goditje, me dy goditje Lapi që në afrute të golla i pësuam dy golla, ne kishim edhe rastet tjera, ndërsa pjesa e dytë folje gjitha për neve, ku kishim të thëmë drejten, ndoshta 5, përvesh qënimit gollit që nuk pëngjejmë se ishte me njerë në fillimin e pjesës dytë, po kishim edhe të them drejtë një 5-6 raste që duhet të konkretizuar edhe pikë në mesin drenas për neve për arsye se ka qenë njëra ndër lojtë matë mira dhe me thonë nga ona jonë pe këti fillimit sezonës. Besoj që edhe tifos që kanë qenë
janë do të knaqën me tempon, me lojën, sepse as neve, as lapit, nuk na krynë të pun të themi një pikë, kështu që ka qenë loje hapur edhe dy ekipet e kërkoj shumë dhe më thonë fitore. Mirë, para se ta shojmë kronikën 8 pikë prapa dritës, kjo që po e thua që një pikë nuk do të kryen të pun, as ju, as lapit, shumë realisht të në kuptën që gjasat e Veronikelit për titull janë dvogla. Të mos temi që e një dorzuar për gjasat e në dvogra 8-0 para fundit 8 pikë prapa dhe me disa skuadra para jush. Të thëmë drejten duke i po lejtarë që e kemi dhe ekipin që e kemi, dheri sa kemi gjasa matematikur, asë njerë nuk dhe dërzohëm. Ndo shta do tjetë e pa mundur në realitet, po ne asë njerë nuk dhe dërzohëm dheri sa kemi gjasa matematikur. Arsvija se kemi një ekip shumë cilësor dhe këtu ndeshet e arshme do të takohen gjithat ekipet që janë kreon e tabeles. Do të ketë edhe Drita, edhe Prishtina, ndo shta edhe Fërnikeli, edhe Liria, do të ketë edhe Gabime, po nëse arrin një ekip për post dritës, si shofër Nikeli, Lopi, Liria, apo të kapëm një curipi, 5 ndeshev, në më thonë, radhazi me fitura, tërë shumë letë mund të shish vetën krejën e tabelës. E kemi rast konkret, në më thonë, dritën, kështë një barazim me vlaznimin për pikë, një edhe për kupu eliminua, thuj se drita mbaroj, po u këthy një suri, 3 ndeshe i ka radhazin fitore, përshohem se qëfar dalimi ka bo, në më thonë, nga Prishtina. Kështu që një suri për 5 ndeshe, shdo gjë është e mëshme edhe, dheri sa ka gjasa matematikore, nga besojnë fëqishëm, në më thonë, si Veronikel. Atëherë, ndjekim kronikën nga përbale ashtë sot me e zhvilluar në Drenas, në ndërmjet Veronikelit dhe Lapit. Përbalja ndërmjet Veronikelit dhe Lapit me të drejtë është të cilësuar si derbi i Xhiros së 25 dhe loja e treguar nga të dyja skuadrat e arsyetoi plotësisht këtë epitet nga se u zhvillua futbol mjaft interesant, i hapur me kthesa në rezultat dhe u shënuan plot 4 gola. Ndonse dominimin e takimit e pati skuadra vendase, e cila nuk arriti të marrë fitoren për shkak të shumë rasteve të lëshuara dhe një shpërqendrimi në 10 minutat e fundit të pjesës së parë. Veronikeli herët arriti avantajin dhe në minutën e 6, ky shënim i Mark Milicajt, ngriti rezultatin në 1-0. Më pas, Lapi nisi të reagoj në kërkim të barazimit. Rast të mirë pati kapiteni Hamdin Amani, i cili gjuajt i bukur, por Maljoku në portën e Veronikeli të reagoj jashtëzakonisht mirë. Lapi afër barazimit edhe nga tentimi i Ilir Blakqorit, që nga një distancë madhe provoj në mënyrë interesante, por sërish Maljoku vendimtar duke mos lejuar të befasohet. Si do që të jetë, Lapi arriti që në minutën e 33 të barazoj rezultatin, kur kapiteni Hamdin Amani shënoj në këtë situatë për 1-1. Loja më e mirë e skuadrës Misafire vazhdoj deri në finisht të pjesës së parë, dhe kjo u konkretizua me shënimin e dytë, kur Ilir Blakqori realizoj në minutën e 23 për rezultatin 1-2, duke lënë të stepur Veronikelin. Si do që të jetë, skuadra venda se reagoj shumë mirë që në fillim të pjesës së dytë, dhe në minutën e 27, Albutrint Morina realizon për të barazuar në 2-2. Më pas, Veronikeli merë një ofanziv në kërkim të golit të fitores. Në minutën e 52, sulmuesi Kone nga afërsia gjuan keq. I njëjti futbolist të ndoi shënimin edhe në minutën e 60, kësaj radhe në mënyrë akrobatike, por jo shumë sakt dhe topi përfundoi jashtë portës. Ndërkas një mundësi tjetër ideale për të siguruar fitoren skuadrës e Veronikelit e pati hotin e minutën e 69, por nga një rast i 100% a i gjuajti jashtë portës. Në 20 minutat e fundit, Lapi u mbrojt mjaft mirë, duke mos lejuar kështu ndryshim të rezultatit, dhe në fund ndeshja u mbyll me barazim, që për Veronikelin ishte i 12-ti, kurse për Lapin i 6-ti në këtë edicion. Loja ishte mirë, po fitoria nuk u marrë, kështu që i leti konsiderojmë 2 pikë të lëna, por ngushëllimi është që skuadra luajti mirë dhe ka mundësi të luajë edhe më mirë nëse do të rritet vëmendja për të eliminuar metat që u paraqitën, sigurisht edhe duke bërë shmosh që gjithë lojtarët japin edhe më kemi mundësi të japim edhe më shumë sigurisht gjatë kohëve në vazhdim. Këtë kampionati është i fortë, është rezultatet po tregojnë që të gjitha skuadrat pa lidhje krehoi tabelës apo fundi, rezultatet po tregojnë që ndeshjet janë vështira. Ne bëm një ndeshje shumë të mirë. Sigurisht që ishim shumë herë më afër fitores, e shpërdorum fillimin e parë kur ishte një fillim i mrekullueshëm i skuadrës. Mund të them se nuk jena të kënaqur, na çka kena kërkuar se të arktojnë atë 3 pikë. Ai ka qenë edhe misioni im bashkëkarësh me lojtarët, kena punuar gjatë këtij pushimi që
të rikthemi si shkodër, edhe pse po luina jashtë zakonisht mirë në gjitha aspektet, se në aspektin taktik, se në aspektin e një lojes për futbol, për shikusit, po bojna ndeshjet mira, lojt mira, por mendoj që fati pak edhe për në mungon, si do që tjetë sot ishte një ndeshje jashtë zakonisht e mirë, ne këna di që përbalmi me një skadrë që da është shumë e fuqishme si Fonikeli, cila ka qenë vitet të tëre kampion, ka një skadrë me bagaj shumë madhë lejtarve, u vrejtë një pregaditje fizike cilin e kalon treneri Munishi, jashtë zakonisht i ka pregaditë mirë fizikisht, do vrejtë edhe në fush, me një fush shumë të rënduar, por si do që tjetë, unë i lafdroj dhe përgëzoj lejtarët të skadrës, për moralin e fort, pas disë avantajë i këthejnë në avantajë dhe të regojnë si kanë një skadrë me karakter. Rikryam rezultatin, ishëm në avantaj, ndoshta ishim minutat e parë, mos kujdesia dhe kërkohan nga lejtarë të jenë kujdeshëm, 10 minutës e parë, mos pësojnë a gol, pastaj do të menajgjojnë a mamin ndeshën, por kjo është futboli, pranuam në pjesën e dytë një golit cila së shdash të pranuat, por prape pranuam, menajgjojnë mirë dhe në fund të nuk kem të knaqën, në asnë e asferin kelim nga një pikë, por ashtu se luftojnë apo kem në tabeli 2-4, por si do që tjetë Lopi për i këthejet, po të regonë që është një skadrë, jo rasish ka qenë kampion vjeshtorë, zdo skadrë ka dhe rambjet e veta, po mendoj që jena në gritje sipër. Me ne tashmë në studio është edhe Hajriz Hajdari, analist i referimit. Përshëndetje Hajriz, mirë se erdha. Përshëndetje, mirë se gjetë. Atëherë, Bear, bisedua me ty për karakteristikat e ndeshjes ndërmjet Feronikelit dhe Llapit. Tashmë do të shohim rastet kontestuese. Çfarë ka kontestuese në përballjen e zhvilluar në drenë në Sajrez? Në këtë ndeshje kemi 3 raste. Gjyqtari kryesor është Gent Snuza, asistent të tij. Rasti i parë është pozicion jashtë loje apo jo, është probleme me këtë pamje me Le të shkojmë ndaj filmi. Këtu unë mendoj që lejtari për njëkër nuk ka qenë, po saj përkëset, saj pomet nuk gëzëm e morë, nuk gëzëm e morë një vendim dhe më të sakt ka qenë asë ka qenë, të duhet... Pyra vendim së më në morë, se ka morë gjyqtari atjeve, po, shta mund të komendojnë vendimin e ti. Po, ti besojmë gjyqtarit për ashtë, dheri sa nuk e kemë pomin e qartë. Nuk e qartë sonë situatën. Goli i dytë i Llapit. Ndërsot rasti i dytë, këtu mendoj mirë, po këtu kanë gabu asistenti, goli... Le të vazhdojmë filmi se kemi, po besoj pamje edhe nga një plan tjetër nga kolegët e Supersport Kosovës. E, këtu shihet më mirë, tash besoj. Momentin e shkutjes... E, këtu le të kthehet pak të gjuajt, ja? Tash, këtu e nalëm. Në këtë momentin e shkutjes topit, lejtari që shënë gol është në pozicion një shloje. Që do të tëtë? Gabim e asistentit, a? Po, këtë gabon asistentit. Ka qenë asistentit një pozit më mrapa dhe kështu që ka gabun këtë rast. Dhe qëfar bëhet në potash, kur në realeshti umbim edhe 2 pik tjera që jemi ma ofër të krejot? Kjo është në direkt, ndikim në rezultat? Po, të më onë, në reglat të EFS-FIFES nuk ka ndikim në rezultat, sëpse kjo ka qenë qysh në pjesë të porë. Dhe më lojë ka qenë për 45 minuta tjera. Ata i vlerësojnë dhe më është një gabim, i cilë e ndikon dhe më të nota e arbitrit, për ndryshe të raste tjera, se ko raste që ekipet edhe favorizohen dhe dëmtohen. Ne kemë raste në Evropë, kur shohëm shumë raste që këtu po ja që ndodhen. Por realisht, kjo po ndikon direkt në rezultat, se nëse s'kishme qenë këj gol, ne këshëm fitu 2-1. Po ndikim është faktin, ne këtë ndeshe ka ndiku, po rastet tila ndodhen në gjithë ndeshe, ndodhen në Evropë, ndodhen këtë që janë njerëzore, dhe mo nuk ka qenë një rast, nuk ka qenë një rast që është që ka po një gabim qëllëm shumë. Absolutisht. Rasti tjetër? Dhe rasti tjetër e kemë kur lejtarët e Fronikelit kërkoj një penalti. A po, të berat ametim duke, ta? Në bostoj Në mujna me lëshu dhe më njërë të gadalë zune. Nëse është e mundur në përdojnë zumi pak. Po, nuk kem një pasyre reale që mund të marrëm një vendim në api studis. Këtë gjyqtari ka qenë më ofër. Dhe duhet me i besu ati. Dhe duhet të besujem gjyqtarit. A e futbolisti Feronikelit aty e pa mundësën me pa ma qartë nëse ka pas kontakt apo jo. Gjitha për këtë ndeshe janë këtë vetëm të 3 rastë. Atër tani do të shrojmë kronikën nga përbalja e zhvilluar të shtunën fitoria dritës ndaj flamurtarit me rezultat 3-1.
Drita ka arritur fitoren e radhës për të theluar kryesimin në Vala Super League dhe për të vazhduar ndjekjen e titullit të kampionit. Skuadra nga Gjilania nisi në mënyrë fantastike takimin me flamurtarin nga se kalojnë e avantaj që në minutën e dytë, kur Bujar Shabani realizoj nga afërsia për rezultatin 1-0. Edhe pas shënimit të parë, Drita vazhdoj të luaj më mirë dhe në minutën e 20 pati rast për të dyfishuar e përsin, por tentimi Astrid Fazliut u ndal nga Mushica. Si të që të jetë, në vijem të pjesës e parë, Drita e kontrolloj lojen, por nuk e arriti golin e dytë dhe kjo 25 minutësh umbyll me e përsi minimale për vendasit. Në periudën e dytë, flamurtari e befasoj Dritën duke arritur barazimin në minutën e 54, kur Shqipdan Ademi realizoj pas asistimit të Egzon Krasniqit. Vetëm një minut më vonë, Drita në rast të mirë për të kthyer avantajin, por Fazliu nuk reagon mirë pas pasimit të Kukës. Si të që të jetë, këmgulli a Dritës u shpërblye me gol në minutën e 73, kur zëvëndësuesi Haxhin Eziraj në kontaktin e ti të parë me top, shënoj pas harkimit të Gjevdet Shabanit dhe Drita mori e përsin 2-1. Vetëm 2 minuta më vonë, Drita rast të mirë për të ngritur avantajin e vetë në 3-1, por Livoreka nuk tregohet i sakt sa duhet. Me gjithë atë, goli i tretë u arrit në minutën e 83, kur Gjevdet Shabani shënon gol të bukur me kokë pas asistimit të Lecit, dhe me këtë shënim të tij u vu rezultati përfundimtar i ndeshjes, Drita 3, Flamurtari 1. Nuk ka për lojës, më loja nuk është, 3 ndërprerje, 3, po me 3 gola, 2 ndërprerje dhe 1 reakcionit. Po lunë t'i qka më mbroqe për mera me gabime, jo koncentrimi, jo nuk e di unë qka më aportjeri gabime, a mbroqe u koncentrimi gabim, po e merë gollin pa lidhje, s'ka me thonë. Shumë e fështirë, shumë e fështirë. Flamurtari ka ditë na të nëzirë probleme edhe gjatë kampionatit. Sa Romi kemi dy ndeshje në Gjilan dhe në Merdari të luajtur baraz, dhe kemi ditë që kemi të bëmë me kundërshtar të fështirë. Dhe kjo të regu edhe sot, pavarësisht se rezultati të regon diçka tjetër, ndo shta loja ka qenë këtë diçka tjetër. Ne kemi di që do të balafaqohemi, sidomos me këto të cilat nga njerë ngarkesa psiqike nuk është në atë nivelin dhe luajnë më letë, po është më fështirë kundër ti. Ne duhet të mobilizohemi edhe më shumë dhe të marrim lojën më me disiplinë për shkak më zvime në kësi situata. Po më në tërsi, ju mendoj se lojtarët e Dritës dhanë maksimumin dhe nga njerë kur jep maksimumin më mendoj se të shpagut dhe merë maksimum. Shtë që unë jam i knaqën me rezultatin me lojnë betet të rikuperon do gabimet e cilat janë po. Bekim, djenë emocionet e ndeshës ta që ishte lojë shumë e fështirë dhe flamurtarë me të rivali fort. Realisht, si e këtë përgatit e përbalin me flamurtarën duke pas parasysh dalimin e madhë pik, po besoj që pik pasirojnë o dalimin e madhë në cilësi ndërmjet tyre dy skuadrave. Kemi pas dy javë pushim dhe jemi munduar të mbajmë atë kontinuitetin e përgatitjes fizike, si dhe mos ma shkurin në Shqipëri, pastaj një javë të tëre kemi kushtu dhe kemi analizu flamurtarit. Unë ato të cilën e thash mbetë mbrapa përshkak se këto ekipet po themi kushtimisht që po pretendojnë, ndoshta malet e kanë kur humbin për Prishtinë, se thojnë që Prishtina i mund gjitha. Dhe je shkarkun për aty në ngarkesave dhe ti malet lunë. Ajo ekipe cila nuk ka presion, nuk ka ngarkesa psikologjike, unë mendoj se ma shumë jep rezultat. Dhe kemi di që, nuk do më thonë që ne kemi presion, me gjithë kusht të marrë mi krejën e tabeles, po kemi di që du të hasë mi në presion, përshak se... Oshte preqme, Drita me fitu për flamurtarë. Edhe duke marrë parasysh shumë faktor... Po, shumë faktor, ndoshta këto tri vitet e fundit, mësë shumë të është takuar Drita me flamurtarën, dyherë në barajsh, dyherë në këtë kampionat, dhe pikë të cilët i kanë lonë në rrugës, jënë më të dhimshmet me flamurtarën. Dy barazime. Dhe, po themi, e kemi di që është e fështirë, edhe pse herët shënuam dhe menduam se do tjetë letë. Pjesa e parë, ndoshta, meni kujdesje matë madhë, kemi mund të finalizomi dhe se kemi pasë shumë raste. Pastaj në pjesën e dytë, ekipa, kuptohë që ekipa cila është në disa avantajsh të mobilizohet dhe nuk ka qka të humbë, dhe sidomos në atë periudën 10 minutat të pjesës ditë, kemi hasë në vështirësi, dhe është barazu rezultati. Po, ato të cilën e thashtë në fillim, pjekuria të cilën e kanë, duke ashtuar edhe kreativitetin, lojën individuale, kvalitetin, në mendoj se është letë të punohet me këta djemë, dhe nuk kam presion gjatë ndeshës, kemi arrit golin... Gjitë reagojnë situatat fshira. Po, kemi pas rast e mas rezultatit një me ne, kemi arrit golin e dytë, pasta edhe goli i treti qëtsis. Po, them të drejten, disi...
shumë raste humbimi gjatë rrugës. Se kemi lojtarë, sidomos në fazën e sulmit, të cilën e bojnë dallim në futbollin e Kosovës, dhe nga një herë po vimi në atë presionin, apo në atë kompleksin që mos po denomi. Edhe thash ato, sidomos me vllaznimin jemi denu në minutat fundit, edhe kjo po disi po shfaqet. Këtu jemi duke punuar mas shumë të që ekipa mas të kompleksohet, të ruan qëtësin, po ato pak raste në mendoj që duhet të finalizohen. Jo të kryon shumë raste, pastaj të vesht në ngërç, po ekipe pjekon duhet 2 apo 3 raste për atyune të realizoj 2 dhe të kryoj qëtësin. Nuk do të thë që në të ardhmen nuk do të ndodhë kjo, po në prapë mbetëm brapa aty në fjallëve se unë jë miknaqën, si do mos më angazhimin dhe disciplinën dhe dëtyrat të cilën i përparandeshës të cilët i zbatojnë. Bekim të që, si do mos në repartin ofanziv, përkasisht në sulm, keni lëtarë që mund tjenë vendimtarë. Gjevdet Shabani është një prej lëtarëve ma të shmuar në futbolin e Kosovës, realisht është një prej të paktve që mundet në base dhe i vetëm të vendos një ndeshe? Sepse e shojmë që me deportimet e ti shumë shpesh dit jetë njëri u që e përcaktojnë rezultatin përfundimtar të ndeshës. Nuk diskutohet, Gjevdeti ka qenë edhe vitin e kaluar në BES, ka të reguar që është lojtari më i mirë. Ndoshta e vetëmi titulli mungon që nuk është shpallë ende lojtari më i mirë në Kosovë, për ndryshe kemi të bomi lojtari të cili e bën dallime, dhe ne e dimi dhe të gjithë e din edhe mbrana për mbrana se që është në gjendje të bëjë Gjevdeti. Po, Gjevdeti është shumë e arsyshëm për shkak se e din që grupa ka të bëjë me futbol, dhe më thonë loja kolektive, kështu që ndoshtë ajë nga njëherë më shumë i pështatët lojtarëve tjerë se sa vetë vetës. Kemi po realizimin e golave të cilat i ka më shumë të realizuara me harkime me kokë, dhe ndoshtë... Por dhe në dëpërtime është, po thuj se i pandalëshëm, shumë shpesh. Po themi, është asistu si mirë. Dhe më thonë, ato të cilën e ka, anën individuala i shumë e shpërblen edhe në grupë. Panvarsisht, kjo është, po themi, nuk mohon aftësit e Gjevdetit, po mos të harumi aty kemi një sër lojtarë më rëtërimi tashme emra, të cilët shumë letë mirë në vesh nër me dveti, edhe është nga njerë, jo që ne, po themi, loja prodhën diçka tjetër, ato të cilën ne bomi gjatë seancave stërvitore, po në momentet të caktuara, ata din të zgjedhin problemin. Hajrez, po atë diçka kontestuese nga fitoria dritës ndaj flamurtarit? Edhe kësi kemë zëqunë në 3 raste. Rastin e pare kemë ku lojtarët e flamurtarit kërkojnë penalti. Këtë mendoj që gjyqtari ka vazhdu shumë drejt, lojtarë i flamurtarit e kërkojnë kontakt. E vazhdo në bilme aty të më pasë, ku është? Ja, ta është momenti. Lojtarë i flamurtarit e lypë kontaktin të mbrojtësi dhe këtë gjyqtari jepë me të drejt. Lejën të me u vazhdu. Por ka mujtë edhe në këtë rast mund të kënë kujdes lejtarë se mund të referi dhe dëmohëm simulim. Topin e prejkë futbolisti flamurtarit, ha? Po. Po topi del, nuk ndërhynë, të shumë, lejtare ka komë në tokë, dëmohë lejtare në brojtës. Nëse ka mund si mënyrë ka të arsu, në shkëm deri të momenti. Ja, tash këtë, ja këshofëm. Nuk është pamja bashkëqartë veç. Penalla shqeqare? Nuk po është pamja bashkëqartë, po thëmë, se ka litarë marë. Pamja nuk është shqeqare, po litarë me të ku që lipë kontaktin. Jo, është pamja nuk është shqeqartë. Litarë me të ku që të mojë lipë kontaktin, të nuk ndërhynë litarë i dritës e ko komën të uke. Këtu kemë me rostën e dytë, kur ga bënë asistenti. Këtu është gollë i regullë. Janë momentën shfutës të lejtari është pe planit dytë. Shumë bërë branda ku paska qenë për me gabu. Ja. Nuk është interesant, në këtë pjesë dëmtohemi disa herë. Jo vetëm në këndeshje, për edhe në ndeshje tjera dhe disina u ka bo rutin kjo anulimi gollave për shkak se shpitësia e lojtarit e bo dallimi nga njerë dhe të shtinë në konfuzion gjo që nga njerë dhe ashtë ta du t'i kuptohemi edhe ansor që edhe se si më bashkë sigur që kështë fol njëjtë me pas në dy lëndesha me rezultat barabart. Ndërsa rosti të rejtë... Ka pas rastet dhe tjera ku ne imi dëmtu edhe rezultati ka mbet një, të them drejten. Po, i kemi marrë shumë... Rostin e trejtë i kemë këtu kër është një ndërhyrje nga mrapa, është apo nuk është nuk po shifet poster, por së të qoë, gjyqtari ka qenë ofer, gjyqtari e ka gjyku këtu si kur falë. Unë mendej që reagimet e lojtarëve janë shumë
ta është pra të panevojshme. Le të vazhdojmë filmin. Ja, këtë gjyqtari ndalon lojen dhe lojtarët reagojnë ndaj gjyqtarit, unë mendoj që nuk është një gest i mirë se duhet të ndihmojmë gjyqtarin. Kjo ma shumë presion me shtupi kartonit. Dhe mu këtu i vjen prej ashtimi i trenerit. Dhe kjo ma për një mes të duk faull qaj, o? Jo. Jo, s'ka qenë faull. Them drejtë. A do tash më në njëjtë? A do tash më në njëjtë, ka qenë një luftë për topë dhe lojtari vetëm se i ka lëshu kom tokë dhe se di, ka qenë një pozicion që i ka kërku faullin, nuk ka qenë faull, nuk ka qenë, po ndoshta... Si të qofë është mirë, është mirë me patë të mrosin edhe kur e gjikun e gjyqtarët e martës ndeshën e po me ato edhe ata patën gabime gjatë ndeshës, mirë po të dy ekipet e respektuan, edhe unë kom bëjë thirrje që të respektojmë na gjyqtarët tonë, deri sa nuk kanë gabime të qëllim të është mirë dhe është në rregullore që gjyqtarët duhet ndihmohen nga dy ekipe, nga dy. Zakonisht largon trenerat kur referohet ndonjë penalti apo anulohet ndonjë gol. Unë jam largu për një faull. Edhe pse dorë me posni me posni në çastë më të vonë edhe mas lojës që duhet me pas edhe ne kujdes për shkak se duhet me qenë të matur, po nganjëherë edhe neve na lejon ndosane. Lejohet futboll. Po lejohet edhe kur po gabon. Edhe gjyqtari kryesor edhe ansor, kështu që ndonë mund ngrit nervat më shumë. Po, edhe neve duhet kanëherë me mbyll sytën, mendoj se ju e dini. Jo, në që përse morë më shembo gjithmonë... Po, pa tjetër, pa tjetër. Po, pa tjetër, pa tjetër. Morë më qërësu situatën, që ka po nga kërën? Në që përse ne morë më shembo dhe shumë bazumi në Evropë, se si bota, jo, biseda, mitësore me një trener, se nuk është letë të largosh një trener nga banka, unë dhe i skjeru në sërime. I bënë sërime, po. Edhe unë e kom faj, pranoj gabimin, dhe mësë mirët me njerë e të hokë vendime, dhe më thonë, është njerëzore të bisedohet, është hera e fundit, po kjo duhet të ndodhë edhe në mes lojtarëve, për shembull, ulën gjanat, pritët 2-3 sekunda, nuk reagohet me njerë, se në atë rast mund të ndodhë edhe një lojtari cili shkakton ndë një penalti, është në presion të vetë gabimit, pas taj gjyqtari duhet mirë, qetësohet, pa tjetër, vendimin kur dush mundësh me marë edhe mas 20 sekundeve, edhe mas 1 minuti, po vendimin së në anulën. Kështë që nga njerë pëdhemi, në përgjithsi edhe lojtarët, për edhe ne që u dheqmi këta lojtarët, për edhe ata të cilët neve nga mështesin kryesit e klubeve, për edhe vetë gjyqtarët mendoj se du t'jemi pak ma tolerant për do vendime, mështi marmi në shpeci, du të mendomi të kemi atë qëtsin mrena për mrena për shkak se vendimin kur dush mund është me marë. Për të shtuar edhe për gjyqtarët, edhe ata janë njerëz, ata mund të gabojnë. Duhet t'i kuptojmë mirë, po edhe alën tjetër duhet t'a kuptojmë, sepse treneri kur dëmtohet nuk mund të reagojë në njërë qetë. Por do si do duhet jemi shumë në aspekti sportiv që gjyqtarët mos gabojnë me tendencë. Në momenti ku nuk gabojnë me tendencë, atër duhet edhe në t'jemi edhe ne korekt në natë drejtim. Unë me dhej se reflektimi vjen... Nuk është vetëm një faull këto, në tash nuk pohimi në analizë thellë, po nga njëre bota e presioni, nuk diskutohet, po themi, ne do t'jemi, si do mos ne të cilët ju dheqmi, ne do t'jemi shumë më të kujdeshëm, për shkak se nga njëre dalmi prej situatës, pas taj edhe reflektonë dhe tek lojtarët, po themi, ato faj nuk diskutohen. Sa një kalujme në ndeshën tjetër në barazimin ndërmjet Prishtinës dhe Vllaznimit 2-2. Rivalet të vjetër, Prishtina dhe Vllaznimi, ndanë pikët pas i luajtën 2-2 në një nga ndeshjet kryesore të gjirës së 5 në vala Super League. Pjesa e parë u karakterizua me pak rast të shënimi, e më të mirë në këtë 25 minutësh ishin futbollistët e Prishtinës. Në minutën e 15, mentor Mazrekaj nuk u tregua i sakt sa duhet. Prishtinasit furishëm ja filluan pjesës e dytë dhe kaluan në përsi qysh në minutën e 27, kur Mankenda me goditje precize shënoj në portën kundërshtare. Vetëm 3 minuta më vonë, portierit Mysafir Altik Muajgjirit i rëshqiti topi nga dora, e Mankenda nga afërsia qëlloj vetëm shtyllën Gjakovare. Rastin e parë në ndeshje, Vllaznimi e krijoj në minutën e 64, kur Burimqori goditi bukur, por nuk pati fat, pas i shtylla djatë të Bekajt e ndali tentimin e ti.
Në vazhdim, Prishtina ju afrua golit më anë të mesfushorit Shqiprim Taipi, i cili për pak nuk ishte preciz sa duhet. Finishi ndeshjes ishte mjaft interesant dhe dramatik ku realizuan madje 3 gola. Fillimisht në minutën e 86, Hoxhaj e fitoi duelin me Krasniqin dhe asistoi për Ergun Ahmetin, i cili e dyfishoi përsinë vendasve në 2-0. Dhe në ato momente dukej që Prishtina i ka në xhep pikët e plota. Megjithatë, të këtij mendimi nuk kishin kuqezinë të Arsim Gojanit, të cilët luftuan deri në fund. Gjyqtari akordoi 4 minuta për kohën shtesë. E në minutën e parë, Ilir Syla shkëlqyeshëm depërtoi brenda zonës kundërshtare dhe pasoi për vulën, goditjen e të cilit me dorë e ndali Osmani. Gjyqtari Tefik Maloku me të drejtë akordoi penalti për mysafirët dhe ndërshkoi me karton të kuq mbrojtësin e Prishtinës. Nga pika e bardhë i pagabueshëm ishte Besnik Krasniqi, i cili ngushtoi përsi në 2-1. Praktikisht në aksionin e fundit në ndeshje, Dardan Rogova krosoi në 16 metrëshin mysafir, e në tollovinë e krijuar më së miri u gjend Leg Vula, i cili dërgoi topin arrit dhe shkaktoi erupcion në pjesën e tribunës ku ishin të vendosur tifozët kuqezinë të Jakovës, të cilët nuk u përmbajtën dhe hynë brenda në fushë për të festuar së bashku. Në fund, Prishtina Vllaznimi 2-2. Vim për sëmë papika shtyve për faktin sepse do t'ishim të rgut kujdesëm qoftë në fallat që bënde kundështarit, qoftë në zbritet e kundështarit, të cilët do t'ishim më mirë të dublu, se ne këthujem pastaj me 4-4-1. Normal, janë gjona që nodhin futbol, nuk do t'fajsoj futbolistët, thjeshtë vazhdojmë punën për t'ardhme. Ky është problemi më madhë. Problemi më dhe do të jemi shumë gati dhe nuk ka pse të futemi presion nga momenti që është një pasim diagonal aty dhe aty mund të hiqet topi shumë mirë, s'ka pse të ndalohet topi në zonë trepsis. Pa dyshim që është një pikë shumë e madhe për ne, mendoj që nga ajo që ka pasur gjatë 90 minuta, mendoj që kemi merituar këtë pikë. Një lojë barabart, një lojë ku Prishtina arriti dyja që nojnë falë vetive dhe aftësive të mira individuale të futbolistave që ka, mirë po ne nuk u dërzuam edhe vazhduam të luftojmë deri në fund dhe mendoj që ky barazim për ne është shumë i merituar. Hajrez, mirë është. Tomor, Prishtina Vllaznimi 2-2, dy golat pranuan nga Prishtina në 2 minutat e fundit, fakt në kohën shtesë. Nga Prishtina që ka që nërmbrojtës, dy ishë reprezentuës Shqipërisë që kanë ndoshta nga 50 ndeshje se cilin arenën evropiane, pranuan dy golat në 2 minutat e fundit. Realisht, a i humbi Prishtina 2 pik në këtë form, apo Vllaznimi me atë karakteri meritoj me fitu një pik? Një pyetje që një skuadër që pranon gola të tillë, a tregon që ka forcën e duhur për titull të kampionit, që nuk i ka atë fanatizmin për me mbrojtë atë rezultat? Nëse flasim për që thatë ju për dy që në mbrojtësat, ne kemi vazhdimisht... Futbol e loj ekipore, por me zëtatojnë dy pikat kryesore të Prishtinës. Po, po, doja të thëmë që ne gjithmonë kemi thëmë kur Prishtina edhe i fiton të pikët, kemi konstatuar që kemi ka lujtur dobet, nërpo ka lujtur sa për rezultat, dhe pika ma është ndryshme e Prishtinës ka qenë reparti mbrojtjes. Dhe erë koha kur reparti mbrojtjes, ju vetëm në këtë takim, por në takimet që Prishtina ka umbur dhe me Drenicën që ka barazu, ka umbur 1-0, do të thotë nëse i analizojmë është mbrojtja e cilat tashmë është duke qaluar. Gore të cilat i ka pësuar kundër Vllaznimit në këto dy... 1-0 së në të që po qaluar mbrojtja veç. Jo, mbrojtja se ka pësu gol, nëse i analizojmë dhe fakte se si pas qëllet mbrojtja Prishtinës, atë mund vim konkludim që pika e me dop tash është mbrojtja, reparti mbrojtja Prishtinës që ka qenë pika ma e forë, sepse që në mbrojtja që i përmendet kanë ditur që në sezonën e kaluar dhe që nojnë gollet, ta vendosën në fatin e takimit me gollet e tyre. Gjisa e. Po, tash, vjenë një periudhë kur mbrojtja Prishtinës nuk është e konsoliduar si duhur dhe ka kiksa. Një skuadrë cila pëson brenda 2 minutave 2 gola, atër do duhet të analizohet mirë se si mund pësot, sepse komplet mbrojtja Prishtinës ka ra. Jo vetëm 200 mbrojtja, komplet mbrojtja. Komplet sistemi defanziv. Tash duhet, sikur, nëse mund të të resim një paralele, në gjeshëm sikur dhe përfasusja Kosovës. Prishtina do duhet tash të analizoj ku e ka pikën e dobë. Përfasusja Kosovës dhe ditim që kemi pikën e dobë për partin e mbrojtjes, i konseduam e të repartë dhe shënuam tri fitore. Tash, i mbetet Prishtinës
të analizoj mirë, sepse në dy gore që ju e thatë shumë mirë, që Vllaznimi ka humbur Prishtina 2 pika i ka fitu Vllaznimi 1 pik, është edhe njëra dhe pare tjetë, se Vllaznimi është një skuadër që nuk po ditë dorëzohet, edhe momentin e fundit e ka eliminu edhe Dritën nga kupa, ka marrë dhe ka barazuar edhe me, do më thënë, është një, madi kur kësa i shtot që edhe gëllëshënusi, Vula, Lek Vula është i njëti që përshënë kundër dyrës. Edhe tash me kundër Prishtinës, do të thotë është Vllaznimi po jep sinjal që Vllaznimi aspirat dhe synim e ka për më ikë barazhit dhe që po lufton shumë. Tash bër sa ka shumë prekshme sepse në javën e ardhshme do të luajë në Gjakovë me Drenicën. Hajrez, çfarë duhet veçuar nga përballa në Bej? Edhe në këtë rast Prishtinë Vllaznimi diçka tjetër? Kem dy raste. Te Vik Maloku është gjyqtar kryesor. Këtu e kemi ndërhyrje, më shumë të palejuar gjyqtari ndalën lojën me të drejtë dhe jep karton të verdhë. Do më kjo vendim i drejtë edhe pse nuk pajtohet. Sot ai më pas dënu me vdekje. Po. Këtu e kemi rastin e penaltisë kur i mohohet shënimi i gollit, penalti me të drejtë dhe kartoni kuq. E godet topin. Ai joker i minutave të fundit pa dëshirimi. Është lojtar i mirë, është lojtar i ri dhe këtu e kemi rastin me dy dorë tun mbrojtës të lojtari i Prishtinës. Mohimi gollit sigurt. Penalti kartoni kuq me të drejtë. Ti pas ke marrë mend mirë këtë Lek Vulën. Ki arsye. Kemi arsye na se Prishtinës mos i solli atëre. Ato që domin që vuni ja kompenzoj tash, ha? Këto e në vetëmët, po, në Eriza? Po, të dy rosti kemë, po. Atër, kalujem tani në ndeshjen e zhvilluar të premë të ndërmjet Lirisë dhe Besës, parazim 2-2. Përballjet ndërmjet Lirisë dhe Besës gjithnjë kanë dhënë futboll interesant dhe janë përshkruar me rezultate të paqarta e me befasi. Mirë po kësaj radhe pritej që Liria të ishte favorite bindëse ndaj Besës, pasi skuadra prizrenase është seriozisht në luftë për titull të kampionit, kurse Besa fare në fund të tabelës. Por fusha tregoi të kundërtën. Në fakt tradita vazhdoi dhe futbolli ishte mjaft interesant, por rezultati jo shumë i këndshëm për skuadrën vendase. Ndeshja është zhvilluar në Prizren nisi më mirë për mysafirët nga Peja, të cilët kaluan në avantazh në minutën e 14 me shënimin e malazezit Tihomir Zhivkovic. Liria më pas provoi të reagonte dhe arriti barazimin në minutën e 33 kur shënoi Ron Gashi për rezultatin 1-1. Por akoma pa përfunduar pjesa e parë, përkatësisht në minutën e 38 Besa u kthye në epërsi. Kësaj radhe shënoi futbolisti shqiptar nga Mali i Zi, Fatmir Mullabeqirovic, për rezultatin 1-2, rezultat me të cilin u mbyllën 45 minutat e parë. Në periudhën e dytë të lojës, Liria tërkohën në sulm, duke e kërkuar fillimisht barazimin e më pas edhe golin e fitores. Iniciativa e Prizrenasve u konkretizua në minutën e 69, kur Zenel Gavazaj shënoi për 2-2. Më pas Liria u vunë ndjekje të fitores dhe në minutën e 79, Florent Avdyli dha një goditje nga distanca e cila u ndal nga shtylla e portës së Pejanëve. Vetëm një minutë më vonë, kapiteni i Liris Meriton Korenica lëshoi rast ideal për të siguruar fitoren skuadrës së tij. Nga afërsia Korenica nuk arriti të mposhtë portierin Haxhiaj dhe në këtë formë takimi u mbyll me rezultat 2-2. Rezultat që u pëlqye dukshëm nga skuadra pejane. Po, ashtu si do të thonë çka kam deklaru, ashtu edhe na dul, më mendoj se kemi ardhur për një rezultat pozitiv në Prizren dhe ne e arritëm atë qëllim. Ndoshta kemi mutur shumë edhe një me 3 pikshin, mirë, po edhe me 1 pikshin jam i kënaqur mjaft, edhe me paraqitjen e futbollistëve, me angazhimin e tyre, do të thonë i arritim këtë qëllim. Mendoj që veç pikëve të humbura, mendoj që bëjmë një ndeshje jo të mirë, një ndeshje që përgjegjësinë e parë pa tjetër që e mbajun, kishim gati 10 ditë që pregatiteshim për këtë ndeshje, ndoshta unë vetë nuk arrita ta pregatit si duhet skuadrën nga ana psikologjike. E pam pjesën e parë, sidomos që ekipi e mendoj të fituar ndeshjen, pësruam dy gola naiv, shumë të thjeshtë. Humbëm dy pikë, si që thate edhe ju, për kampion, unë ndoshta e kam ditë forcën tonë dhe gjithmonë kam qenë me kërë në tokë, që të dalësh kampion duhet
të kesh një karakter ndryshe, do të thoja, nuk mund dalësh kampion duke gabuar kaq shumë siç gabojmë dhe, dhe duke luajtur në këtë mënyrë siç luajtëm ne sot pjesën e parë. Hajde, çfarë duhet veçuar nga ndesha në Prizren? Kanë këtu kem 3 raste. Ti shohim. Rasti i parë këtu fall, ja për përsëri histori dhe vjet e shënimi i gollit, ja, piktuit. Do të vend veprimi mirë, a? Po. Se ja ku e kemi këtë, do më shtyjnë mrapa, lejon për parësime të drejtë, dhe vje shënimi i gollit, do më ha vendim shumë i drejtë i gjyqtarit. Rastin e dytë e kemi këtë, kur por, e, lejtarët e besës kërkojnë faull, nuk ka faull në portier, sepse portieri ndërhyn të lejtari, jo lejtari të portieri, nëse ka mundësi jërë me leju aksionin. Dhe të kthehet veç pak filmi. Ja, shohim fort mirë. Ja, lejtari nuk o ketë me shpim për portierit, nuk ka ndërhyjnë me tëj. Portieri të në tonë me më vërë topin, nuk mundet. Loja vazhdan, vjen shënimi gollit. Gollit regullt. Gollit shumë i regullt. Edhe rasti tretë? Rastin e tretë e kemë ja, këtu kemë një ndërhyjet për lejushme dhe për shudi për marëm të rastit që t'jenë lejtarët ma të qetë. Ja, sa shfaragimi që shrago si kur mos të kishë ndodhë asë gjë, por këtu kemë një ndërhyjet për lejushme dhe gjyshtarë me të drejtë, ja, goditje dhe nime. Shpesh ka reagimet dhe ne. Karujem tani në fitore me kampionet aktual Trepçes 89 ndaj Drenicës. Trepça 89 me shumë vështërsi ka arritur fitore në përballjen e zhvilluar ndaj Drenicës, në të cilën skuadra 89-shit ishte një koqire dhe pati nevojë për këto 3 pikë për të vazhduar të shpresojë në luftën e titullit të kampionit. Pjesa e parë shumë e qetë dhe shumë pak raste, ndonëse Trepça 89 ishte skuadra që e diktoi tempin e lojës dhe pati më shumë topin e kontroll, por e pati të vështirë krijimin e rasteve të mira. Në anën tjetër, mysafirët nga Skënderaj kanë mundur të realizojnë në këtë situatë kur Dajaku pasoi shumë bukur për mziun, mirë po, ky i fundit u vonua në reagimin e tij dhe nuk pati rrezik për portën Mitrovicase. Kurse vendasit afër shënimit në minutën e 42, Gjon dhe Orlovski tentojnë, por asnjëri nuk arrin të realizojë. Në periudhën e dytë loj pak më ndryshe, Drenica tashmë më e qetë e kontrollon topin pa shumë probleme, por as mysafirët nuk arrin të krijojnë raste të mira shënimi. Si do që të jetë momenti vendimtarit Akimit, në minutën e 80, kur Otto Gjon me këtë gol të ti i siguron 89-shit fitoren e 10 të këti edicioni, kurse Drenicës ja shkakton humbjen e 9 në këtë edicion. Otto Gjon, këtheje të shonën në stilin e ti, hajriz një rast kontestuas nga këtë vërbër. Këtë një rast, po. Këtu e kemë një ndërhyje palejua në zonë rëpsisë, po besoj që ka filmi edhe prej kontit tjetër prej Supersport Kosovës dhe të vazhdojnë filmi. Nëse kemi pomin tjetër, po këtu shifet më mirë. Ja, këtu kemi në ndërhyrë të litë. Se me qenë situatë krejt tjetër, mirë po është të gjiruar prej dy anëve. Po. Këtë gjyqtari ka bërë në zhdasht ja penalti, por ai nuk e vlerëso kështu, vlerëso për simulim, nga bërë. A ka plan më të ofërt? Ka qërë. Unë e kumë pa prej tri kamerave dhe Dajaku ka qenë ai cili ka intervenu dhe o shifët qarë që bënë rëqitje për momentin që pëngën, nëse ka mundë të simen shumë njërë ka dërsunë, asë nuk e prej, asë nuk e prej, asë nuk e prej, asë këmbë nuk e levis. Ja, pëngën komin është e shufën, por ja, kështë momentin në komin e majtë e pëngën lejtarit. Këtu, mëse këta ma shumë, se patë shumë atë real majhërët. Nëse shumë një këtërshune, lejtarit trepë që se e vazhdojnë të upin, ja. Shkoj këmbën e Dajaku, nuk është përsa. Qërë të shkushtë? Jo, majhërët këmbët e lejtarit trepë që zbinë. Maherët bin? Shikoj këmbët. Lejtari me të kuqë nëse shumë, qërë, lejtari... Shikoj këmbët. Posh? Maherët se sa starti?
Bear? Jo, ja, nuk shkoj ma erë se starti, nuk shkoj. Le të vazhdojnë filmin, le të vazhdojnë. Ja. Qërë, momentë kur shkoj. Kontakt, përse ka, kontakt, ka, ja, po shihë. Ja. Mu pëm doga që s'ka kontakt. Ja. S'ka kontakt? S'ka kontakt? Vedimi drejti gjyqtarit, tu s'ka kontakt. Unë e po, është... Ko kontakt, vesh shumë, qërë, që e ko kontakti, qërë tash, tash e ki kontaktin. Jo, jo, në qëmë se shumë me kamerë, mundet, ne paraftyrojmë të që ka diqka, se vetë kamera ta afronë. Po në realitet, në qëmë se shumë drejt për drejt këto, prej qësej pozite, të shku live, unë mendoj se këmba ta Hollandit ka shku drejt, nuk është në pengjes. Edhe pëndollet, nuk pëshkon, nuk pëshkon, po startin e ka po, thjesht për një inscenim, në qëfë se ka ndë një pasim. Edhe nuk pes gjatë kombën, edhe këti pi i këtopi dhe e ka një mbrojt për para. Nuk pi i këtopi se këj pështin topin. Kjo pështin topin? Dallon litari me të barë dhe shtin topin, nuk pi i këtopin. Pa, më në qikoj këmbën e litari drecës. Jo, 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 smutit. Ku gjo s'pe pengon? Kjo nuk diskutohet kjo, është dhe më është thjesht mund një penalti rast, por jepet pa karton dhe më është qëllimi të topi dhe përsta nuk jepet kartoni i verë në këtë rast. A ndërhyrë jo është, që? Qikoj, komë. Qa, qikoj edhe, mirë qikoj? Jo, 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 kjo edhe ma mire e. Mos po mdojë që është penalti. Unë s'du me hynë hakë në asë njënës. Jo, jo, apsojt se kesh, apsojt se kesh se kërë. Sy tonë nuk janë të një. Kjore, kjore është. Jo, jo. Që është nuk ka këndan, kom... Në mundë me furë nësa dejnë me nxesë. Jo, s'kena po dejnë me nxesë, nuk ka rëmë të ndeshë atjetër. Existën, nuk e ka posë pome, nuk është nëj rasi. Kjo është... Kjo është njëra ma mirë me shpjegu sa fështire kanë gjistarë. Në të ende, po diskutojnë. Por qëtë, unë e deshëta me thotë, dhejnë në këtë rasi, nuk ka pome jetë sigurët. Në e pomë bosë, në që përshëm shqitë. Por nuk u zëmë tjepë, nuk u zëmë tjepët karton për simulim. Këto në deshëta të kamë. Nëse s'ka pos bindje për penalti, të lejoj Luajn Muzimu... Ti mendojnë që është dasht tipët penalti? U dasht tipët penalti, kusë si simulim. Nëse s'ka pos bindje për penalti, mos t'japet simulim. S'kemi kodin me nxjesë, që të ati kemi edhe emisionet tjera. S'kem, Gjilani Vlaznia është ndeshja e fundit e Gjirose 25. Gjilani duket se është skuadra që ka shfrytëzuar më së miri pushimin e ndeshjeve të reprezentacionit për të konsoliduar radhët e veta dhe për të riorganizuar tërësisht ekipin. Skuadra nga Gjilani tashmë kalon prapa problemet e shumta që përcollën në fillim të këtij edicioni dhe në xhiron 25 ka arritur fitore bindëse ndaj Vllaznisë, të cilën e mundi me rezultat 4-0. Loja më e mirë e Gjilanit nisi që në fillim të takimit, kurse goli i Epërsisë u arrit në minutën e 17 kur Fisnik Papuçi realizoi për 1-0. Si të që të jetë në periudën e partë të lojës nuk pati më shënime tjera. Por në pjesën e dytë, Gjilani skuadrë tërsisht tjetër, duke realizuar 3 herë në përmjet të njëtit futbolist. Në minutën e 56, Betim Haji Musa shënojë në këtë situatë për rezultatin 2-0. Haji Musa realizoj edhe në minutën e 67 për të ngritur avantajin e Gjilanit në 3-0. Kurse 10 minuta para përfundimit të lojës, Betim Haji Musa kompletoj hetrikun e ti dhe vendosi rezultatin përfundimtar të ndeshjes, Gjilani 4, Vllaznia 0. Përveç që nuk ja dolëm, nuk jam i kënaqur me angazhimin e lojtarëve. Për kundërshtim në ndeshjet e tjera, Vllaznia po shohët ka reflektuar se po një karakter pak më ndryshe dhe me një ekipë me një angazhim pak më ndryshe. Sot ekipi Gjilonit na dominojnë të gjitha elementet e lojës dhe unë uroj ekipit të gjithë fitore, kurse ne vina vesim me punu për ndeshjet e ardhshme. Po fitore thellë, mirë, po nëse i kthehemi lojëve të cilat i kemi luajtur deri tash, na çdo lojë kemi krijuar një numër të madh të raste, po s'kemi shënuar, sot e patëm atë fat që shënuam, edhe u kriju kjo fitoria e thellë, po në përgjithësi mu nuk më ka interesuar edhe çat shumë rezultati, ja ka me qenë rezultati i thellë, ajo po më ka interesuar se çush do të vepron ekipi për arsye se e bënëm një hap të gabushëm në pej, edhe hopëm dy pika këtu në shtëpi para asaj. Kështu që deshtëm apo s'deshtëm, puna kryesore dhe primare ka qenë që djemët me u stabilizu dhe me lujtë atë loje cile i ka karakterizu gjatë gjithë kampionatit. Hariz, qëfar duhet vequar nga përbalat nërmjet Gjilanit dhe Vllaznis? Në Gjilanit ke marë 4 raste. 4 raste? Raste në parë kemë të një ndërhyjet pali ushme, leja në lojnë më zhvillu,
me të drejtë gjyqtari. Jep përparësi dhe ndalohet loja në momentin e autit. Ndëshkohet lojtari me karton të verdhë, shumë drejt. Kemë rastin e dytë, këtu prapë një ndërhyje njëti lojtar dhe vjen kartoni dytë i verdhë i kuqi. Edhe këtu vepron drejt gjyqtari. Rasti tjetër? Kemë rastin tjetër këtu. Është penaltia po simulim, nëse ka mundësi në njërë të kadalësunet, ose të afrojmë pamin dhe pak më ofër. Po? Ja, këtu shifet poster kur lojtari me të kuqe e lyp kontaktin e lojtarit, ja. Dhe këtu gjyqtari referon gjujtë indirekt, për simulim dhe kartoni kuq. Kartoni verdhë nëmoj 2 dhe kartoni kuq. A janë 2 verdhë rraga zja është një? Ja, një karton ka posë më herët e kartoni 2 verdhë. Në s'ka penalti aty, a? Ja, nuk e se në po që lejtore ka më në lëshut, po lejtore me të kuq e lyp kontaktin. Mujna me këthy e rësë Jo, nuk kemi ko, vazhdojmë se jemi e kemi zonë shumë. Rosti 4 është, kur kënë bajnë loj me dorë, më në zonë e 6 meqët, Ja, penalti. A, vërdohet, po. Me të drejtë. Por, këtë gjyqtari, pak sa të lirëndë me dhe falë, lejtarin me numër 4 nuk i jep karton të verdhë. Në rast është doshë me jep karton të verdhë, se li topi shkon në drejtin të portës. Këtu ishin gjitha. Faleminderit, Hajres, për analizën. Bekim, faleminderit shumë që ishit pjesë e emisionit tonë. Faleminderit, Behar, Tomor. Ne do të vazhdojmë rjedhën e emisionit. Kanë kaluar 25-0, do të shohim listën e golashënuesve. Pas 25 ndeshës në fakt në këtë kampionat, më shumë t'i golja kanë nga 11 regjia, nuk ka arritur ta përgades. Artur Magani dhe Otto John kanë nga 11 golja të shënuar. Gent Samiti, Drenicës, Kastriot Regja, Daku, Ilapit dhe Shabani, Dritës kanë nga 10 golja. Mark Milica i Feronikelit ka 8, Albutrent Morina i Vlaznimit në pjesën e partë të edicionit të tanin Feronikel ka 7 golja. Sa ka dhe Agjimusa i Gjirianit, kurse top 10 që në përmbyllë Florim Berbatovci me 6 shënime. Shpresoj që regjia ka përgaditur tabelën me qiftet e gjirës e 26 të Superligës. Feronikeli, Trepqa, 89, Lapi, Gjilani, Vlaznia, Liria, Besa, Drita, Klamurtari, Prishtina dhe Vlaznimi, Drenica, në qiftet e gjirës e arshme në Vala Superligë. Kurse nga Vala Superliga do të kalojmë në ligën e parë, do të shohim tani rezultatet e gjirës së 23 të ligës së parë. Dykoriku, Fushkosova, 1-0, Dukacini, Ramisadiku, 0-1, Ferizaj, Keku, 2-0, Raovecja, Ivalia, 3-1, Trepqa, Bashkimi, 0-3, Vushtria, Vitia, 1-0, Balkani, Kosova e Prishtinës, 0-1 dhe Onex, Kika, 0-2. Në tabel, në ligën e parë, vazhdojnë të jetë lider në fakt skuadra e Kekut me 29 pikë, por tashmë ka shumë afër dy ndjekësit e saj, Vushtrin dhe Balkanin që kanë nga 28, Ferizaj ka 23 pikë, Onixit 37, Fushkosova po ashtu 37, Ramisadiku 31, Dukagjini 29, Sakado Dykoriku, Vitia 70 me 28 pikë, pasojnë Bashkimi Koretinit me po ashtu 28 pikë, Trepqa 26, Raovecja 23, Saka dhe Kika e Ajvalia në vendin e fundit në tabelë është Kosova e Prishtinës, e cila ka 7 pikë. Në vijim do të flasim për handballin, do të shohim rezultatet e gjirës së 22 në Superligën e meshkujve në handball. U zhvilluan ndeshje mjaft interesante. Prishtina Kastrioti kryen ndeshja e kësaj gjiroje 26-25, Vushtria Llapit 45-33, Samadrexha Trepqa 31-30, Besa Famgas Drita 48-18 dhe Vllaznimi Zhegra 39-34. Besa vazhdon të jetë lidere në vendin e parë në tabel, pas 22 ndeshjeve ka 21 fitore, pasohet nga Prishtina që ka 20 pikë, Kastrioti 24, Drita 24, Zhegra 19, Cakane dhe Vllaznimi e Trepqa, Vushtria 15 pikë, Samadrexha 8 dhe Llapi 4 pikë. Tani ndjekim kronikën nga përbata ndërmjet Prishtinës dhe Kastriotit. Pak kohë pasi zgjodhi kryesinë e re, Prishtina arriti fitoren e radhës në elitën e handbollit tonë.
por dukshë më vështirë se sa që pritej ndaj Kastriotit, një klubi që ashtu si Prishtina gjatë kësaj pranvere ka krijuar strukturë krejt tjetër në krahasim me edicionet paraprake dhe është organizuar dukshë më mirë. Përballja kryesore e xhirose 22 të Superligës son e zhvilluar në kryeqytet u karakterizua me dy pjesë tërësisht të ndryshme, por në përgjithësi dha handball të bukur, shumë rivalitet dhe paqartësi deri në sekondën e fundit të lojës. Në periudhën e parë u pa handball më efikas, më pak agresivitet në mbrojtje dhe më pak reagime të portierëve, por me rezultat shumë të ngushtë, nga se pas 30 minutave lojë, rezultati ishte 15-14, duke lënë gjithçka të paqartë për pjesën e dytë. Në 30 minutën e dytë vazhdoi rezultati i ngushtë, por u paksuan golat në të dyja portat, duke vënë në pa më shumë repartet defanzive dhe portierët e të dyja skuadrave. Gjatë kësaj periudhe, të dyja ekipet shënuan nga 11 herë dhe në këtë mënyrë loja dha rezultatin përfundimtar, Prishtina 26, Kastrioti 25. Te Prishtina në këtë ndeshje u dallua Denis Terzici që shënoi 9 herë dhe u ndihmua nga Lindrit Fetahu i cili realizoi 6 gola. Në anën tjetër, Sylja e Haxhi Musa të Kastriotit shënuan nga 7 gola dhe ishin më të dalluarit tek skuadra e Ferizajt. Tani jemi në handbollin e femrave, u zhvilluan takimet e xhirosë së 14, Shqiponia Samadrexha 49-18, Vllaznimi Istogu 19-46, Prishtina Vushtria 22-22 dhe Kastrioti Drita 30-23. Në tabelë vazhdon të kryesoj skuadra e Vushtrisë që me këtë barazim të marrë në kryeqytet ruajti vendin e parë 24 pikë. I dyti është Istogu me 23, Shqiponia ka 22 pikë, Prishtina 19, Kastrioti 12, Drita 5, Vllaznimi 3 dhe Samadrexha po ashtu 3 në pozitën e fundit në tabelë. Tani do të ndjekim kronikën nga përballja ndërmjet Prishtinës dhe Vushtrisë. Pasi mbyllën angazhimin me kombëtarët U20 dhe ATA, disa prej handbollistëve më të mira të Kosovës ishin në aksion në takimin derbi të xhirosë së 14 të elitës së handbollit të femrave në Kosovë, përballjen ndërmjet kampionit aktual Prishtinës dhe liderit aktual në tabelë Vushtrisë. Takimi ishte mjaft interesant, u përshkrua me rivalitet, kurse vendasit ndeshin e shenin si mundësi për t'ju afruar kreut, ndërsa mysafirët si rast ideal për të konfirmuar forcën e tyre dhe për të fuqizuar pozitën e parë. Në pjesën e parë lojë jo fort efikase, me gjitha të, Vushtria arriti të shënoj një gol më shumë, për të mbyllur këtë periud me rezultat 10-11. Në pjesën e dytë prap lojë fort, kësaj radhe një gol më shumë për skuadrën nga krye qyteti, që arriti të marrë një pikë nga kjo përbalje, e cila u mbyll me rezultat 22-22. Te Prishtina më të daluarat ishin Fiorentina Prelvukaj e Aida Stagova, që shënuan 7 përkatësisht 5 gola, ndërsa te Vushtria me nga 5 shënime u veçuan Paci e Kasumi. Mosëm qit mu. Sigal Prishtina ka 29 pikë në vendin e parë, Bashkimi është dyti me 45, Ylli me 39, Ravesi ka 37, Trepça 36, Boreja 32 pikë, Peja 30 dhe Kerasan Prishtina 29. Kjo është të tëra që kemi përgatitur për emisionin e sëmtëm që zgjati pak më shumë se zakonisht. Ju faleminderit për vëmendje, lëm takim në emisionet tona të radhës.